Gjuha gjermane është shumë e njohur këtu në Ulqin, edhe në nxënësit si të shkollës fillore, por edhe asaj të mesme, çdo herë nga komuna Ulqinit, nëse cilën ngar janë të parët. Ky është rasti edhe me vajzat të cilat i kam sot të ftuara në emisionin e mëngjesit, sa herë që mbahen ngara nga gjuha gjermane, zënë vendin e parë. Ata kanë përfaqësuar në garën e fundit të shkollën e mesme Vllazërim Bashkim. Me mua në studio është Arisa Dervishi, Amina Dervishi dhe Fationa Lajka. Mirëseerdhe. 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 Faleminderit për ftesën. U bë disa herë që ju kem në studio pikrisht për këtë temë. E besoj që çdo vit vajzat si marrin pjesë në garat në gjuhën gjermane, merrni vendin e parë. Bravo për këtë dhe ju përgëzoj. T'ja nisim ndoshta nga ajo se për çfarë gare bëhet fjalë? Këta janë lloje të garave shtetërore, të cilat pranojnë në nivelin shtetëror, edhe pikërisht ne pra kemi marrë lëndën nga gjuha gjermane. Këta gara bëhen pilandave të ndryshme, qoftë matematik, biologji, kimi, gjuhë të huaja e tjerë, edhe pjesë marrje kanë të gjithë shkollat e mesme të Malit të Zi, edhe zakonisht të mahen në Podgoricë. Tani, për sa i përket garës, ka pas kategoria Mina, apo si ka vijuar garimi? Pa, kategoritë kanë qenë domëna, do më thonë kanë qenë dy kategori, e ka qenë për vitet e para dhe dyta, edhe për vitet e treta dhe të katërta të shkollës të mesme, edhe ka qenë e domën, si më thonë, në dy pjesë, ka qenë që kena shku për ditën pjesën me shkrim, ku kena pas dhe tyra, kështu lidhje, gramatik, temat, dëgjime dhe me ledzu. E pjesa dytë ka qenë pjesa me goj, ku kena pas diçka me fol për e disa pjesë të komisionit dhe kështu atë na kam vlerësu të folurin tonë. Fationa, kishte pjesë marje të gjërë, në dëndësa nga i gjithë mali zi, kush janë e besoj se ti je nga ato në dëndësi që marë pjesë në gara që nga shkolla filore të gjuhës Gjermane, sa i përket ke pas mundësi që të takosh atje edhe në gjëndës tjerë të cilët kanë marrë pjesë? Këti vide më fanë nuk pa ta kështore asë të shokat edhe atë të tjerët, por e di që ka patrë dhe më fanë për i kategorisë vitit të kaluar, po ashtë dhe më fanë disa në gjëndësë. Ishim të rëndëzansë nga, dhe më fanë në kategorin time të viteve 3 dhe 4, të ishim të rëndëzansë për shkollë e jonë. Fatkesish kësa e vjetë dhe më fanë ndoshtë nga trema, ndoshtë nga tishka ta kolegë dhe mi në një farë formë nuk arritën disa, dhe më fanë disa një plasman më të lartë. Dhe më fanë ishte rasti vetëm i imi, për fatë keq, edhe dhe më fanë nuk ka qenë edhe asë bullukshme, dhe më fanë kjo si viteve të kaluara, sepse dhe më fanë varjet edhe nga numri i pikve se sa arritën zansi në garët shkollore, për të, dhe më thëmë, klasifikuar për këtë mëtejshme, dhe më thëmë, në ngarën shtetërojë. Aha, thot ju gjatë gjithë vitit, mbledhë një pikët për pas mundësi që të merë një pjesë në këtë garën. Pa, dhe më thëmë, për të aplikuar në një fërnërat garën, duhemi të bëjmë një test shkollar, dhe më thëmë, pikës pari bëhen, dhe më thëmë, garët shkollar, për të zgjedhur gjënset që kanë arritur këtë nivelin më të mirë, edhe pastaj dhe më fanë shkojë dhjojtë në garët shtetërore. Sa kohë jeni përgaditur? Është një plan program të cilin e keni edhe në bas të cilit ju përgaditeni, apo si shkon? Pa, zakonisht ta gare janë të bare në dy pjesë, dhe më fanë në dy grupe dahen. Edhe një përgaditemi njëherë për atë pjesën me shkrim, ku hynë atë ledzimi, shkrimi, pastaj gramatika, edhe pastaj përgaditëm edhe në pjesën me goj, që ishë pjesa dytë, kë pjesën me goj arrim për atë nxënësit të cilit e kryin këtë pjesën me shkrim njëherë. Edhe normalisht për përgaditja dhe me që ishë gjuha dhe ishë përgjësi, diçka që ishë mudit të ta, ashtu, nuk më të mësu 2-3 ditë, një përshemë një mujë para ose 2 mujë para, par ishë diçka që arrijet me punë, me kohë, pa, arrijet me punë. E kështu që ishë dash për ishë një eksperiencë e re, par se nuk ishë përshemë dhe letë për me arrijet sukses, normalisht duhet me pësu, me lezu sa ma shumë këtë gjuhë, një mësu ma detajisht gjuhën. Amina, keni përveç librave dhe ato që se qëfar mësoni në shkollë dhe gjatë orës e mësimit të gjuhës Gjermane, si është në plan program, jeni pajisur me libra tjera shtes, apo diçka tjetër që ta pasqyroni edhe më te për gjuhën,
t'jeni më të përgatitur për atë, apo nuk është e nevojshme? Normalisht që duhet edhe mësimi i shtesë, domethënë jashtë edhe libreve shkollore, i na kanë mësuar shumë edhe atë që përcjellim edhe televizorin dhe programin në gjuhën gjermane, që është si në fëmini, edhe ajo na kanë hap edhe një interesim më të madh për gjuhën. Pikërisht për ta gara, normalisht që na informua edhe online paksa, edhe profesoresha, edhe profesorët na kanë hap libra, domethënë më shumë që më na animu. Është stresuese apo është emocionuese ajo që merrni pjesë në gara, e dini gjuhën gjermane, se për atë arsye dhe jeni tek ajo garë, por gjithmonë është ndoshta ajo frika, a doja dalë, niseni me qëllimin që do del një fitues, apo thjesht pjesëmarrja? Gjithmonë duhet me pas një qëllim, si më thanë, me pas një qëllim që lypen me fituese, diçka më bon si tjetë. Beson çdo herë që do fitosh? Unë e kam pak më ndër se motra, unë jam pak më ashtu që edhe ne ja ka si kam punu e kam frikësit e po ashtu, për se duhet me pas një qëllim, për duhet me synu për ma gjatë që për me pas vitesë. Besoj që Fationa është e bindur në atë cëtës që do jetë gjithmonë e pare. Sa gara ke marrë pjesë dërin për tani? Dërin me tani ka marrë pjesë në 5 gara. Dhe më thonë... Edhe në të 5 gara ke dalë me vindë? Dhe më thonë në 4 gara dhe më thonë që kanë që në kategorinë në mali gjikë ka marrë vindin e parë. Ndërse në atë që ishte në kategorinë e Balkanit mora vindin e dytë. Por dhe më thonë prep, edhe pse patë një paksa sukses në gjithë sesin. Dhe më thonë njëse ma qëllimin që të punoj sa më shumë, të koncentruam 100% sa më shumë. Edhe kur që më fensari që delë për i garëve, nuk kam asë, nuk bëtej asë në negativitet, asë pozitivitet. Por e gjithë më në drejtimi neutral. Qikur shda që më pytën, që më në aki bomi, nëse ki bomi, unë vetë që jam ashtu, e kam nëpë, dhe thëmë, e kam nëpë maksimumin të më dhe. Këtë nga vetë jatë. Qërë bëhet, bëhet, bëhet. Duhet e pastaj janë ato tjere të cilët e vlerësojnë punën. Pa, natyrisht. Ju dyja konsultoheni njëra me tjetërën, jeni motra, ushtroni, këtë bëni atë ndoshtë të pjesën praktika në shtëpisë bashku, të dini apo luani rolin do një jenë njëra tjetërës jurist, që të në një se të një këni arritur. Pas ta jena ka qëllu që në marë pjesë të dyjet bashkë, edhe me qenë të dyjet njëtë në kategori, edhe normalisht kena ushtru bashkë me njën e tjetërën, kena bashkë bisedu më gjuhë gjelmoane që me shqipu presi, se kena pas për e komisionit nësej me dalë në folje, kështu jena përgadit bashkë njën e tjetërën. Amina, është Arisa më rept, apo jeti më rept kur është saj përket ajo kur jeni duke bërë ato ushtrimes bashku? Arisa është pak sa mare. Arisa është më dëshiron që ta di, e di, nuk e di, duhet të mësoj, ndërsa ti Amina ke e di dhe ta shohin si do dalë. Sa ko keni ushtruar para garës, keni e cekët e trija që është diçka që duhet të ushtrohet konstant? Por normalisht që ditët e fundit e besoj që më tepër i keni dhënë vetës sa po kjo shtu. Dash me da kose edhe pimësimeve shkollore, ish dash me da një pjesë ditës që me alen me kushtu vetëm gjermanishtes, e kjo gjatë për ditë për shemull, që me arritë sa ma shumë, edhe normalisht të duhet me falenderu edhe profesoreshen e gjuhës gjermane dhe mentorin tonë, Irma Qetkovic, e cila ish mënu shumë në mësuneve me në përgadit, në ka në apsa ma shumë libra, në i ka kalzuat të cakat të cilat janë për këtë nivelin benje që kena qenë grupi jonë, edhe normalisht pra ish një kohë që thatë edhe ju gja konstant që duhet më mësu pra regulisht. Amina, sa kohë të shdasht, apo e ke marrë në atë formën që këto ditë e fundit, unë dhe përkushtoj gjermanishtes të tjera të letëpresin? Pa, pikrish një shtu ka qenë, kam dash shumë kohë dhe me thamë për më përgadit ma shumë për gjuhë gjermane, se prep gjuhë ishte edhe proces, parë ma mirë ishte mu zhu në të gjana mu përtaktu dhe me thamë për ata që kemë qëllu, ata detyre që kemë qëllu në tes. Fationa, nga gjithë këto garat të cilat ke marrë pjesë, ka qëllu ndo njëherë, ke ka rastisur që jo testit apo forma e garës apo forma e testimit të jetë paka shumë në gjajshme ma ato tjera se qëfar ki pas dhe rime tani? Dhe më thënë vetë forma kësaj dhe më thënë garë ishte një i të për gjithë vjetë dhe më thënë bëhet pjesë ishtë rësish dhe thënë me parë për i pjesës me shkime dhe pjesës me garë. Dhe të vetë më shtojë. Edhe dhe më thënë e pjesë me shkime ishtë paksa pak ma azorshme, themi kemi dy orë kohë për të bërë një numër të mafë dhe tyrës dhe më thënë me dëgjim të dëgjojmë tekste, të përgjigjëm i pyetjeve të ndryshme, të plotësojmë fjalit që mungojnë nga i tekst, e kështu me radhë, edhe në fund edhe të shkryem një temë deri në 300 fjalë, edhe dhe më fanë tërë garët përgjith vjetë dhe më fanë si shlash janë të njajta, por vetëm një gjaj që e kam dalu në kalimin e viteve dhe më fanë detyrat bëhen
gradualisht më të zorshme. Dhe më thonë, mund të shikojmë edhe në website-in e ICCG kur kena hy shumicën e rasteve, kur shikojmë testet më të vjetra dhe më thonë, janë shumë thjeshta dhe shumica neve dhe më thonë, gati sa së marrim numrin e plot pikëve që ka mundet, e kështu gradualisht më të reja të shkojnë edhe më të zorshme të ubo. Temën të cilën e keni të shkruani, është temën të cilën e përzgjedhni ju vetë, apo e përcakton në atë ditë e përcakton komisioni? Është e përcaktuar dhe më thonë, testet janë përgatitur, që është dhe më thonë muaj më parë, testet për herë të parë hapin nga koverte dhe më thonë dalin nuk i ka parë asë kërkush përveç një komisionit i cili i formen atë. Dhe atë janë planifikumën e të tonë, këtë temë në skrygja dhe më thonë nuk zgjedhim në. Kemi dhe më thonë një të napin shumicën e kohës të napin një si tekst shkurt që dhe më thonë me pas një farë orientimit edhe disa pikë të ndryshme që me mujtë në mi përdojrë, nuk ishe domës dosh me mi përdojrë. Por dhe më thonë është edhe një formë strikte që duhet me si në formë të seje i shkrymur. Dhe këto dhe më thonë në kur nuk dihet temë, asë kur nuk e përgjedhme në vetë temë. Cila temë ishte këtë vitë, kësa e? Një uth temë. Një uth temë. Të trijetë të keni pasur një të në temë, apo ndryshon? Unë edhe arisat kategorisë. Nëjna kategori ma ullëtë, pari dy të vitë, dhe më thonë janë damën dy klasifikime. Pa, dhe më thonë ju keni pas një uth temë? Një uth temë. Në kemi patur dhe më thonë lidhur me të artëmën tonë, pasi që ishtë paksa tradicionale për vitet të 34. Qëfar planifikur, qëfar kështë kërër për të artëmën tonë? Për të artëmën time dhe më thonë, të është disa vite planifikoj të dhe më thonë, vetëm të registrosh në Gjermani në universitet, këtë e di. Vetëm kam aplikuar për bursë në Gjermani, tani po presim përgjigjen dhe kjo drejtimi i dëshirës dhe të ishte shkenca politika. Do të thot, e këtë e ke shkruar edhe si temë të cilën e ke pasur? Pa, akom kiqër edhe këtë. E ardhja ime. E besojmë që kësa ere do të realizohet ajo ëndrë të cilën e ke pse jo në Gjermania dhe matës e qëpar dëshiron ti të vazhdosh. Qëpar keni shkruar për një uthtim? Ka që një uthtim i përbashkët apo uthtim e veç e veç? Une kam përmlidh, po kësa akom putë edhe motrën e të. Zakonisht ka qenë si ashtu si teme lirë për ushtim, nuk ka qenë diçka të caktumon, për shemë mu përqëndru në një vend caktumon, ose dhe një ushtim vetëm një vend caktumon. Unë e kam përgjela, thu se shkej për shemë një ishull, e kam përshkruete momentet, si kishe kalu, me kanë kishe shkue. Kështu, ti motrën e martë me vete, një ushtimin të. Motrën gjithë dhe kaj, pa. Për qëpar kishë shkruar për ushtim? Njësaj një shtu një ishull, plajët, me vizitu, normalisht aty lupet edhe me përzgjith fjallë, matë nivellit matë nalt, aja banate edhe matë vështirët e me shkru teme. Duhet me cikë se dhe që i kena ushtru bashk, mua në motra, bashk kur kena dalë pi gareve që i kena komentu se si kena shkru, i kena pa bëja një fjalli, i kena pas një seje, da fjallë punu mëna, pak më andrësht ashtu të rështu mërë, vetëm i kena pas një seje fjallë. Ndoshtë nga jo që edhe kena ushtru bashk, kena ushtruar zbashku, edhe kjo është diçkami. Tani, kjo periuda cila është në gjithë botën, mësimi online, jeni paka shumë të ndarë nga shoqëria edhe shkolla. E ka vështirësuar mësimin kjo formë të cilën jemi për momentin? E keni më mirë që t'jeni në shkollë, që gjitha ti cekni së bashku me profesorët, t'keni njuhurit aty për aty kur ju vinë, sepse kështu duhet t'jeni gjdo herë pranë interneti, telefoni. Si ka ndikuar kjo periudë në përgatitje tuaja? Po, me thënë, kjo loj mësimit i ka dhe anë të veta pozitive, par ma shumë ka negative, e par e gja, kur nuk mund të më krasu ma të mësimin si i shkollë, që ishi drejt për drejt ke profesori, nërësh ishe edhe në shkollë, përshemë në një gjomë komentet që i napin zanset e tjerë, mësome dhe të bashkëpisedu ma ata, par se kja mënyri ka pas dhe të mira punë, se na jena njoftu ma shumë mundën, me thënë, me botën elektronike, kena të zanë ma mirë me punu me platforma ndryshme, me kompjutera atjerë, edhe një kosisht kush ka dash me mësu pak ma shumë, ish interesu, ish mundu me kërku me gjithë sa ma shumë në internet vete, dhe kena ka, mund me thënë, në ka zgjus një anë hullumtu se tonë, që me në një mua dhe për ma gjatë, pra din, pra... Po, normalisht të njëse si mund të dhe qka të kërkoni edhe ku ti kërkoni, si ka ndikuar të këti amin? Njëse i ka qenë bajegi ma zorë, se edhe unë edhe viti parë, normalisht ka qenë pak edhe majri për mu, par prep që prep këta shëqër që janë, si me thanë edhe kjo bota elektronika dhe në një mojnë me gjitha dhe informacione ma shumë për atë alonë. Normalisht, dhe besoj që Fationa ti e ke hullumtuar këtë pasi që edhe dëshiron të vërdosht studimin të jashmalit zi,
Dhe kjo kohë të ka ndihmuar edhe më tepër që të hulim tosh? Po, me ka ndihmuar një farë kërmi se kam qenë paksa si nuk kam qenë dhe më thonë nuk jemi më në shkollët, një farë forme jemi të gjithë puna jonë varit për i nesh vetë. Edhe kam patur si një moment ku të mësoj ma shumë për vetën time, edhe ku të përzendroj ma shumë në qëllimet e mija, në gjire dhe më thonë që me të vërtet unë i duhe se nuk ka pas, dhe më thonë nuk e më rathumë me asnjë mas një pjesë të më thonë ma shumë jam vetë edhe mund më përqendru pikërisht në pasit qka duhen. Dhe më thonë si që thatë edhe vetë ishtë një kohë me të vërtit pandemike dhe më thonë pak e zoshme edhe për i këtë punë dhe më thonë kisha dash me falenderu edhe profesoreshën tonë Irma Cetkovic, dhe më thonë mentorin tonë, e cila jo dhe më thonë edhe pse ishte një kohë kaotik, ajo mori kohën e saj, pjesën e kohës e ndau, që të nëndihmon të me shumë gjëra, dhe më thonë për këtë përmirësimin online mund të them vetëm se një pikë pyetje e madhe dhe një herë është e mirë, dhe një herë nuk është e mirë. Pa dhe anën pozitive. Shumicën e rasteve dhe më thonë shumë prej moshatarëve të mi dhe kërkojnë përsëri të kthehemi në bankat e shkollës, për përsëri mendoj më mirë një herë kështu të stabilizohet situata, dhe të vazhdoj me këtë ritmin tonë të mundohemi, në viti 4 dhe më thonë e kryeme se kryeme, tash kjo pjesa më azosh me imetin gjeneratëve pak më të jo. Normalisht, tani në ju kam betur atë se si do vazhdojat mësimi. Plasi me Aminën në Marisën pak për lidhë shmërin me gjuhën Gjermane, si filloj kja dëshëria, sepse me Fationën kemi pasur mundësi të zhvillojmë biseda, adim që shumë e vogël e din në gjuhën Gjermane, edhe si që ishin garet e para, kur ki pas mundësi të marrë shpjesë në gara, ki qenë prezent, është saftë kjo. Vajza? Edhe në pikërisht që është mi, kena fillu me shiku televizorit, kena shiku shumë programe në gjuhën Gjermane, dhe mund me thënë se për të në kale interesimi dhe dashunia për këtë gjuhë, edhe normalisht kena pas prioritet se kena qenë edhe këtë Gjermani, kja i ma vonë ma shumë në mënyrë me lojna, me muzika, interesant që i mahen ashtu me projekte orët, bajnë edhe ma shumë që i me të qenë interesumën pra për atë gjuhë. Tani, kur e mëson në gjuhën nga televizori, është e njëjta me atë se çfarë bazohesh në libra dhe çfarë mund të mësosh nga libra? Ja, normalisht, kur e shikon për televizorit, ishtë ma ashtu gjuha që përdoret njëtë përdiqme, par kur shkom në më thonë shkollë, aja e përvecom kështu ma detalisht e përvecom gjuhën, normalisht e ta gramatikat, e ta gjonë. Do vërdoni me gara? Po, shpresojm që po. Keni marrë pjesë në gara tjera, apo vetëm nga gjuhë Gjermane? Kur shkohet në nivelin shtetëror, zakonisht ishe i rumën vetëm një, po. Edhe në përgara tjera, vetëm zakonisht ta me gjuhë janë kryesisht ma ashtu që janë ma, si me thonë, si... Më tepër janë të prenishme atë. Ma tepër të prenishme, pa dhe ishe si ma lirë ku shkohet zanzët. Zakonisht ta me lënë shkencore, si matematikë, fizikë janë bajegi nivelizoshë. Për atër së më vonë. E keni përgjët atër së qëpar ju pëllqen juve më sej përmi. A, duke jena ma të përdo. Edhe ajo se ku jeni, normalisht pëse jo, atë e tregoni vetën në më mirë. Një mesaj nështë ta për nxënësit të cilët janë duke në ndjekur, ti si maturante tani edhe veç që ki kaluar ato fazët si të garimit, si të mësimit, si asaj që të hullum toshë edhe të mësosh gjupë, pëse jo, sa më te për që dihet është shumë mirë për së cilin për neve. Një ndoshtë që të kenë të marrin zemër që edhe ato të marrin pjesë në përgare, se besoj që shumë ka nxënës të mirë edhe shumë ka nxënës që din gjuhën Gjermane në shumë të mirë, por që ndoshtë nga jo frika dhe mos besimi në vetër nuk marrin pjesë në gara. Dhe më thënë, ishtë shumë e qarë dhe më thënë të shohim se në ullëcin ka me të vërtet shumë nxënësit mirë dhe me të vërtet nxënësit që i kajnë potencial, jo vetëm në këtë degën e gjuhës, për edhe në shkencët natyrore të ndryshme. Dhe vetë me gjithë që kisha dashur të themë, është vetëm ata të ndigjojnë vetë në tyre, se qëfar i pëlqen mas shumë ti, mas të ndigjojnë rëthinër në aspakt në qëfar. Se cili njeri nuk isha ka vushme, se cili njeri ka mendime në vetë, edhe thot mendime në vetë, për në pjesën e fundit dhe më thonë njeri u duhet të ndigjojnë vetëm vetë vetën, të punoj në vetë vetën në gjire që i pëlqen mas shumë ti dhe i përshtatin mas shumë ti, edhe të vazhdonjat dritimi në vetë. Amina, cili do ishte një mesaj për bashkëmoshatarët tuaj? Do ishte që kur mës me na dorë, do me thanë, kur e shëf që diqka i pëlqen, kur e shëf që diqka ishte efort për atë gja, me vazhdu, do me thanë, mu përcaktu për atë drejtim, pse ja dhe me marë pjesë një shtënë e përgara.
E di sa? Normalisht duhet me qenë sa ma shumë I dhanën me sësaj që përshimë edhe një vedin ma të fort edhe mu sënu në gjatë, po pse ja dhe me zgjeru horizontet edhe me dhe një gjatë tjetër që ishë rëndësishme njësaj. Të sfidoni veten? Normal. Edhe pse jo, të shini se... Po edhe më smerë një asa dhe një të shmim. Rëndësi ka pjesmarja. Rëndësi gjithmonë ka pjesmarja, sepse edhe nga jo pjesmarja, diçka do mësoni, edhe kjo gjithka mi. Edhe unë nga intervista me ju, diçka ka mësuar, edhe ju falenderoj për këtë, ju falenderoj që jemi një shumë këmbgulëse për vetën tuaj fillimisht, edhe e besoj që në këtë mënyrë mund të kontribuat edhe në shoqëri në fakt. Shu që faleminderit vajzë, ju dëshiroj shumë suksese, besoj që me Fationën do kemi mundësi të zhvillojmë intervista nga Gjermania, e me juve jeni këtu për momentin, edhe do kemi mundësi të zhvillojmë edhe intervistat të tjera të cilat ka I të bëjnë, ju vetë me gjonë Gjermane, për edhe me talentet tua I tjera të cilat I keni të shumë, ta pse jo edhe me mësimin. Faleminderit. Faleminderit juve. Ishte knaqësi. Shikuas të ndëruar, këtë mëngjes, në studio në emisioni Ditë e Re ishin Arisa dhe Amina Dervishisë dhe Fationa Lajka. Folëm për garën në gjuhën Gjermane të cilat kanë marrur pjesë.